Bashkë me Gushtin do iki edhe Vapa, ndërsa Lulzim Basha dhe deputetët e tij me në krye ujkun plak non grata do shkojnë si çeçua në parlament, ku përveç betimit kushtetues, do bëjnë edhe betimin se do luftojnë kundër krimit, korrupsionit e trafiqeve të pushtetit. Në grupin e deputetëve të PD-s me të cilët Lulzim Basha do ta bëjë këtë luftë ndaj bandës së Edi Ramës, është edhe deputeti I Vlorës Fatjon Veizaj, kapo banda e trafikut të karburanteve dhe grabitjes së tokave në Bregdetin Vlorë-Sarand. Betimi I Bashës do të jetë refren demagogjie edhe në këto 4 vite opozit, pasi në krah ka këtë mafioz me aktivitet më të zi se Tom Doshi dhe ministrat e rilindjes. Këtë profil të zi të botës së krimit ekonomiko-financiar prej 23 vitesh, Basha do ta ketë model dhe moral të luftës së tij opozitare në parlament, kur dihet që ai është bajlozi I karburanteve dhe ai doti 1.6 milion metër katror tokë në Vlorë. Ky nuk është deputeti propozuar nga demokratët e Vlorës apo nga Këshilli Kombëtar I PD-s. Basha e futi në listë me urdhër të Sali Berishës, si bashkëpunëtori I Agron Kuliçajt në trafikun e karburanteve dhe dora e zeze e tij, gjatë kohës kur ishte drejtor në Armo e Al Petrol. Deputeti Fatjon Veizaj, me dorën e të cilit Sali Berisha shiti armën te mafia ruso-serbe, nuk u fut në listë se ka moral, nivel intelektual, reputacion e vullnet për të luftuar krimin dhe korrupsionin qeveritar, duke mos votuar ligjet klienteliste. Por Berisha dhe Kuliçaj I dhanë mandat deputetit Ton Qerosit të tyre për të patur imunitet mbrojtës pasi SBA, SPAK, BKH e kanë skeduar si një ndër 10 ish drejtorët kryeajdu të kohës së PD-s, si një ndër 4 kontrabandistët VIP të karburanteve dhe ekzemplar të grabitjes së tokave në Bregdetin Jugor, duke falsifikuar dosje e investuar resorte me miliona euro të aktiviteteve kriminale. Në dosjen e deputetit të PD-s Fatjon Veizaj, është dhe denoncimi që ka bërë dritan prifti me detaje fakte për trafikun e naftës me organizator Agron Kuliçajn, ku 60% e fitimit ishin dhe janë të familjes Berisha. Ndaj nuk është rastësi që mes natën e 3 marsit 2021, ditën e shpalljes së listave të PD-s, Sali Berisha dërgoi në Vlorë bandën e Agron Kuliçajt për të shuar rebelimin e demokratëve kundër kandidimit të trafikantit e kontrabandistit Fatjon Veizaj. Shkak ishte fakti se emri Fatjon Veizaj nuk ishte fare në listën e antarësisë së PD-s, nuk ishte përmendur fare në degën e PD-s Vlorë, nuk ishte as në propozimet e komisionit Ruli, madje nuk u ishte thënë paraprakisht as nga Lulzim Basha, ndërsa demokratët e mësuan vetëm kur KQZ shpalli listat e ai ishte I treti. Nëse Lulzim Basha është zhytur e mbytur në naftën e trafikantit Fatjon Veizaj, ka të drejtë që hesh dhe e promovon si model të ndershmërisë së luftës kundër krimit ekonomik, por nëse nuk është pjesë e pazarit të pisët me dyshen Berisha Kuliçaj në këtë kandidim, Lulzim Basha duhet bllokoj mandatimin deputet të trafikantit Fatjon Veizaj, duke I dërguar faktet në KQZ. Në të kundërt, jo vetëm shqiptarët që nuk do t'i besojnë më citatet e tij kundër krimit, por më tepër që ky deputet I zgjedhur ka edhe biznes ilegal importi, depozitimi e tregtimi karburantesh me qifer akipin e bablokut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.